Mirë se vini në këtë podcast special në kuadër të aleancës STARZIU, ku Universiteti Aleksandër Mojsiu Durrës është partner mes 9 universitetesh europiane. Sot do të flasim për diversitetin, në arsimin e lartë, në kontekstin e arsimit të lartë, por gjithmonë për të parë se si ky diversitet ndikon në inovacion. Në universitete njerëzit takohen me kultura, me gjini dhe me fe të ndryshme, dhe bashkëtojnë dhe mësojnë dhe të mendojnë ndryshe. Dhe forca e këtij diversiteti nxit kreativitet, nxit zhvillim. Po pikërisht në këtë episod duam të shohim se si përmes një lente të veçantë gratë dhe femrat në përgjithësi janë përfaqësuar në shkencë dhe në fushën e asaj që quhet STEM. Si mundet që përfshirja e tyre, qoftë si studente, si kërkuese dhe pedagoge, të sjellë mënyra të reja të menduar dhe të krijuarit brenda universiteteve. Për këtë kemi ftuar sot zonjën Manjola Zeneli, lektore në Universitetin Aleksandër Mojsiu Durrës, si edhe kërkuese shkencore dhe antare e ACM Women in Computing, e cila prej vitesh mbështet dhe frymëzon gra të reja në fushën e STEM. Më pas do të flasim me zonjën Zare Islami, ish studente e UAMD-s dhe diplomuar pikërisht në ekonomi dhe matematik informatike, e cila përfaqëson fuqishëm vlerën e diversitetit dhe përfshirjes në shkencë. Ky është një episod që frymëzon bashkëpunimin, forcën e përfshirjes, si edhe rëndësinë e zërit të vajzave në shkencë. Faleminderit Manjola që e pranove ftesën tonë dhe le të fillojmë me disa pyetje që lidhen pikërisht me rrugën tuaj profesionale dhe rolin tuaj në frymëzimin e grave në shkencë. Ju falenderoj për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të flasësh për fuqizimin e grave dhe përfshirjen e tyre në teknologji, inovacion dhe shkencë. Si fillim, do doja të dija diçka në lidhje me rrugtimin tuaj personal në fushën e shkencës dhe teknologjisë. Çfarë ju motivoi që të zgjidhit pikërisht këtë drejtim? Atëre, fillimet e mia me teknologjinë dhe shkencën kanë nisur që në fëmijërinë time. Babai im, duke qenë i apasionuar gjithmonë nga elektronika, ka gdhendur në mua dëshirën për elektronikën dhe teknologjinë. Që në fëmijërinë time kujtoj momentet kur luaja për të gjetur vlerën e rezistencave nëpërmjet ngjyrave të tyre, dhe këto janë mendimet e mia të para që lidhen me teknologjinë dhe elektronikën. Cili ka qenë momenti që e kuptuat se doni të vazhdonit pikërisht karrierën në akademi? I kujtoj gjithmonë me adhurim mësueset e mia të fillores dhe të gjimnazit. Ato kanë qenë motivimi im i parë, duke i parë gjithmonë si një idhull dhe si diçka që gjithmonë sillnin energji pozitive dhe sillnin njohuri pafund drejt nesh, i shikoja gjithmonë si rrugtimin tim drejt së ardhmes. Diçka më shumë në lidhje me rolin tuaj si antare e ACM Women. Çfarë do të thotë për ju të jeni pjesë e një komuniteti që fuqizon gratë në teknologji? Unë kam pasur gjithmonë dëshirën për të dhënë një kontribut sado të vogël në fuqizimin, motivimin dhe përfshirjen e grave në teknologji. Rrjeti i ACM Women është vendi i dur për të gjetur veten dhe për të zhvilluar veten dhe komunitetin e femrave në teknologji. Fillimet e mia në rrjetin e ACM Women, që është një komunitet që lidhet me gratë në shkencë dhe kompjuter, kanë prej rreth 5 vitesh dhe me kalimin e viteve gjithmonë ato zgjerojnë dhe zhvillojnë sa më shumë si rrjetin e femrave, ashtu dhe përgjegjshmëritë dhe dëshirat e tyre për të përfshirë në inovacion, për të motivuar sa më shumë përfshirjen e një numri sa më të madh të femrave, por asnjëherë nuk janë të përjashtuar dhe djemtë, pavarësisht se janë shumë të vegjël në numër. Ky komunitet zhvillon një konferencë ndërkombëtare që është një herë në vit dhe bëhet në shtator. Është një komunitet në të cilën femrat përfshihen vullnetarisht për të dhënë një kontribut sado të vogël, si nga ana profesionale, ashtu dhe nga ana personale, lidhur me zhvillimin e secilit antar të këtij komuniteti. Manjola, si shihni ju rolin e pedagogëve femra në universitet? Sa i rëndësishëm është për studentët të kenë një figurë frymëzuese femrore përpara?
Roli pedagogëve femra shkon përtej mësimdhënies, ato janë shembull motivimi dhe guximi. Duke qenë se teknologjia dhe shkenca në histori kanë qenë të lidhura gjithmonë shumë ngushtë me meshkujt, patjetër që është shumë e rëndësishme prania e femrave si në anën e barazisë, ashtu dhe në anën e ndjeshmërisë. Në një mjedis ku shpesh teknologjia dhe shkenca kanë qenë të dominuara nga gjinia mashkullore, prania e pedagogëve femra krijon më shumë mundësi për barazi. A mendoni ju se diversiteti gjinor sjell mënyra të reja të menduarit dhe nxit inovacionin në mjediset akademike? Po, besoj fort që diversiteti sjell mënyra të reja të menduarit dhe nxit inovacionin. Bashkëpunimi të dy gjinive krijon një mjedis më të përshtatshëm për nevojat e shoqërisë. Diversiteti është burimi kryesor i inovacionit. Si ndikojnë bashkëpunimet ndërkombëtare, si ato të STARZ-u, aleancat në këtë rast apo projektet ndërkombëtare në ndërtimin e një mjedisi përfshirës dhe inovativ? Bashkëpunimet ndërkombëtare si STARZ-u bashkojnë ide, njerëz dhe kultura. Ato e kthejnë universitetin në një hapësirë bashkërimi, duke ndërtuar sidhje të reja, si në drejtimin e shërbimit akademik, ashtu dhe në ato teknologjik. Manjola, cila është këshilla më rëndësishme që i jepni vajzave që ndihen të pasigurta për të ndjekur rrugën e shkencës? Këshilla ime për vajzat e pasigurta në rrugën e shkencës është mos ndalojnë kurrë së ndërruari. Pavarësisht nga gjinia, feja apo komunitetit të cilit t'i përkasin. Shkenca nuk është për sosmëri. Shkenca kërkon kurreshtje, vendosmëri dhe guxim. Mos ndaloni rrugtimin tuaj, pavarësisht çdo sfide që ju haset përpara dhe mos ndaloni kurrë së ndërruari. Faleminderit shumë Manjola që ishit këtu sot dhe për fjalët frymëzuese dhe për shembullin që ju jepni çdo ditë me studentët dhe kolegët tuaj. Ju faleminderit, është gjithmonë kënaqësi. Ne do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër dhe do të kthehemi menjëherë pas pak në pjesën e dytë të episodit. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të këtij podcasti dhe kemi kënaqësinë të flasim me zonjën Zara Islami, ish studente e UAMD-s e diplomuar në matematik informatik. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se u gjeta dhe ju faleminderit për ftesën. Zare, ju jeni një shembull i fuqishëm i përfshirjes dhe diversitetit. Si grua me shami, keni sfiduar stereotipe dhe keni treguar se pasioni për dijen nuk njeh kufi. Më lejon t'ju bëj disa pyetje në lidhje me rolin tuaj si ish studente e UAMD-s në fushën e shkencës. Çfarë ju shtyu të zgjidhni drejtimin e matematikës dhe informatikës pas studimeve në ekonomi? Po, ekonominë e zgjodha me shumë dëshirë, mirëpo gjatë studimeve në ekonomi ishte matematika lënda që më tërhiqte më tepër. Pasioni për matematikën, informatikën nuk janë shuar kurrë, e pash që ishin shumë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe kisha nevojë të shkoja më tej me studimet e tyre. Ishte e mahnitshme lidhja e tyre. Unë fakt pretendova vetëm për matematikën, por kur u regjistrova në UAMD nuk kishte një opsion vetëm matematik, ishte matematik informatik. Unë ndjeva shumë e lumtur dhe thash pse jo, diçka ndryshe, diçka e re, që patjetër përderisa janë vënë bashkë, janë shumë të lidhura dhe do ta ndihmojnë drejtimin tim, synimin tim që unë kisha. Dhe absolutisht që ishte zgjedhje shumë e mirë, zgjedhje shumë e drejtë dhe unë ndjeva shumë komode në UAMD, i ndoqja studimet me shumë kënaqësi, me shumë dëshirë, edhe me plot sfida, por që ja dola. Zare, a ka pasur momente kur jeni ndjerë në vlerësuar apo e përfaqësuar pak në fushën tuaj vetëm sepse jeni grua? Padyshim që ka patur raste. Mund të kenë qenë të vogla, por mund të kenë qenë me ndikim shumë të madh. Ama nuk më bëri asnjë moment që të tërhiqem nga zgjedhja që bëra. Përkundrazi, e pash si një sfidë të cilën duhet ta kaloja dhe një sfidë që më dha forcë për të vazhduar përpara dhe jo për të hequr dorë. Si ndiheni që përfaqësoni një shembull të diversitetit si grua me shami në një fushë siç është teknologjia? Shumë shpesh jam ndjer
e vlerësuar, dhe jo thjesht e vlerësuar, por e mbi vlerësuar. Dhe kjo ka qenë një nga gjërat që më ka bërë të ndihem më komode, më mirë dhe që ta vazhdoj rrugtimin tim që kisha nisur. Madje shumë krenare për atë që përfaqësoj, shumë e përfshirë në çdo drejtim dhe i falenderoj të gjithë ato që më përkrahën, që më mbështetën dhe që u bën një shkas që unë të vazhdoja dhe t'ja dilja. Si e shihni përfshirjen në mjedisin tuaj profesional? A mendoni se sot gratë kanë mundësi të barabarta në shkencë, në teknologji? Në fakt, gratë kanë shumë mundësi. Gratë janë tepër të afta. Ato janë që dhurojnë jetë në përgjithësi, nga natyra e tyre janë që dhurojnë jetë. Dhe këtë jetë mund ta dhurojnë në shumë drejtime të ndryshme, sidomos në drejtimin e shkencës dhe teknologjisë. Sepse aftësia e tyre për t'i zgjidhur situatat, për t'i ndryshuar gjendjet në më të mirën e tyre të mundshme, e bën një grua që t'jetë e aftë, edhe mjafton që t'ketë dëshirën, që t'ketë vullnetin, mjafton që t'ketë principet e duhura dhe të gjej atë zonën komforte që e çon drejt qëllimeve të caktuara. Aftësi padyshim që i ka të pafundme, ama ka nevojë për një nxitje, ka nevojë për një përkrahje, ka nevojë për një fjalë të mirë dhe padyshim që nëse i ka të gjitha këto, ajo jep më të mirën nga vetja e saj në teknologji dhe në çdo fushë të jetës së saj. Mund të na thoni çfarë lloj mbështetjeje ju është ofruar dhe keni marrë gjatë zhvillimit tuaj profesional dhe personal? Nuk më ka munguar kurrë mbështetja dhe përkrahja, qoftë ajo nga familjarët e mi, më kanë kuptuar gjithmonë dhe më kanë ndihmuar gjithmonë të realizoj qëllimet dhe ëndrat e mia. Nga koleget e mia kam patur jo vetëm një nxitje dhe përkrahje, por një ndihmes shumë të madhe, edhe nga punëdhënësit e mi më kanë bërë shumë tolerime dhe i falenderoj shumë për këtë gjë, duke e ditur që ajo që më synoja dhe ajo që unë përpiqesha të bëja ishte diçka shumë e mirë dhe shumë e dobishme, jo vetëm për mua, por për shoqërinë në cilën unë do ta përdor dijen dhe aftësinë që kam, dhe e kam patur vazhdimisht nuk më ka munguar dhe ka qenë një shtys shumë e fortë edhe në ato momentet e dobësisë, sepse çdo njeri ka momente, ka sfida në jetën e tij, dhe në ato momente më janë gjendur shumë pranë, më kanë nxitur, më kanë thënë vazhdo, ti je për këtë, duhet vazhdosh, jepi forca, mos ndalo. E kam patur shumë. Zare, çfarë mesazhi do doni të jepni ju sot vajzave të cilat kanë dëshirë që të nisin rrugëtimin e tyre, karrierën në shkencë dhe njëkohësisht të kenë edhe një jetë personale të plotësuar? Mesazhi im për vajzat është që duhet t'i vendosin vetes qëllime në varësi të dëshirave dhe aftësive që ato kanë dhe të mos heqin kurrë dorë prej tyre. A mund të arrin? Po mund të arrin që t'jenë të afta edhe në jetën e tyre personale, edhe në jetën e tyre profesionale. Gratë janë të mundshme të bëjnë gjithçka. Kanë forcën, kanë mundësinë për ta bërë. Çfarë u duhet vullnet, forcë patjetër, u duhet një qëllim i fortë, një qëllim i bukur, një qëllim i mirë dhe të mos ndalojnë para këtij qëllimi, ta kenë gjithmonë para syve. Parimi im është gjithmonë që puna duhet të jetë e vazhdueshme, edhe nëse është në sasi të pakët. Nëse arrin ta bësh këtë, pra pak, por vazhdimisht, ke arritur shumë dhe këtë mund ta bësh edhe në jetën tënde personale, mund të ndihesh njëri shumë i vlerësuar, njëri shumë i lumtur, njëri shumë i qetë, mund ta bësh edhe në anën profesionale. Nëse din se si ti sistemosh gjërat e tua që të arrish në qëllimet që ti ke, qoftë në anën e jetës apo në anën e profesionit, sigurisht që mund t'ja dalësh, sigurisht që do kesh atë që quhet produktivitet në jetën tënde. Në të gjitha drejtimet, jo vetëm në drejtimin e jetës personale apo në drejtimin e jetës profesionale, por në çdo drejtim të duhen qëllimet dhe puna e vazhdueshme dhe e pandërprerë. Ama gjithmonë duke i ruajtur vlerat dhe dinjitetin që ke. Po atyre vajzave të cilat nuk janë ende të sigurta nëse shkenca është pikërisht ajo që bën për to, çfarë mesazhi do t'i jepni sot?
shkenca dhe teknologjia janë për gratë, sepse ato dinë të jenë shumë krijuese, ato dinë të kenë shumë ide, dhe dinë të sistemojnë idetë e tyre, krijimtarinë e tyre, dhe teknologjia u ofron këtë mundësi. Me teknologjinë ato mund bëjnë gjëra shumë të bukura. Është një shprehje që më ka pëlqyer gjithmonë dhe unë e përdor, që thot kush edukon një mashkull ka edukuar një individ. Kush edukon një femër ka edukuar një shoqëri. Dhe gratë ose vajzat e reja të cilat zgjedhin teknologjinë, duhet ta dinë që me anë të teknologjisë ato mund të bëjnë gjëra të mrekullueshme që do të ndikojë pastaj në edukimin e brezave të ardhshëm. I nxis që të vazhdojnë dhe të mos heqin dorë nga dëshirat dhe nga aftësitë e tyre. Edhe pse mund të duket shumë e vështirë, mjafton të nisin rrugëtimin dhe do ta shohin që gjithçka ka për të qenë më e lehtë. Dëshira dhe vullneti dhe qëllimet e larta duhet të ekzistojnë patjetër, pastaj forca për t'i arritur. Faleminderit shumë Zare. Shembulli juaj është një kujtesë e fortë, se forca, pasioni dhe përfshirja janë ato që ndërtojnë komunitete të qëndrueshme dhe inovative. Faleminderit edhe ju dhe shpresoj që fjalët e mia të kenë shërbyer sadopak për të motivuar ato vajza që janë ende në dilema. Falënderimet të përzemërta për të ftuarat tona, zonjën Manjola Zeneli dhe Zare Islami. Bisedat e sotme besoj se na kujtojnë që gratë në shkencë janë pjesë thelbësore e zhvillimit dhe inovacionit. Çdo vajzë që guxon të ndjek pasionin e saj në teknologji, shkencë dhe në kërkim shkencor është një histori suksesi që ndryshon realitetin tonë. Diversiteti nuk është vetëm pranimi i ndryshimeve, është forca që e bën shkencën më njerëzore, më krijuese dhe më të drejtë. Kur mbështesim vajzat dhe gratë në rrugëtimin e tyre akademik e profesional, ne nuk fuqizojmë vetëm individ, por fuqizojmë të gjithë shoqërinë. Ky ishte edicioni special që ne kishim përgatitur në kuadër të aleancës Stars EU. Unë jam Katerina Strati dhe ju falenderoj që më dëgjuat. Mos harroni të na ndiqni në të gjitha kanalet e rrjeteve sociale të Stars EU Alliance. Bashkë do të shihemi në podcaste të tjera.